Mirela, nderuar profesor, doktor, të dashur qytetar, javën e kaluar ju prezentova planin ton ekonomik të detajuar dhe gjithë përfshirës, i cili do të arrimë këmbë Shqipërinë dhe do të kthejë atë në rrugën e suksesit dhe të zhvillimit. Spari, kam një falënderim sot për gjithë mbështetjen e jashtëzakonshme që më keni dhënë mua dhe ekipit tim pas shpalosjes së këtij programi. Kam marrë kaq shumë reagime pozitive dhe mesazhe nga ju në këto ditë. Më në fund një plan ekonomik serioz, se na kanë ardhur në maj të hundës premtime të boshe. Ishte mesazhi që mora nga një prind i ri nga Elbasani në Facebookun tim. Dhe pikrisht ky është qëllimi ynë, të bëjmë ndryshimin. Ky është misioni ynë, të rimë këmbin vendin dhe të ringjallim shpresën. T'ju a kthejmë Shqipërinë shqiptarëve dhe t'i japim fund dështimeve 8-vjeçare të Ramës. Dhe që t'ecim përpara, e keqja duhet largohet. Që të përparoj ekonomia, që të përmirësohet dhe zhvillohet shëndetësia. Ndaj jemi mbledhur bashkë sot këtu për të folur për diçka shumë të rëndësishme, shëndetin tonë. Po për të patur një shëndetësi më të mirë, duhet më së pari të shërojmë vendin tonë, sepse kur rënkon i gjithë vendi, të gjithë jemi smurë. Kur vendi ynë lëngon, nuk mund të ringrihet dot shpejt nga goditje, si ajo e tërmetit. Kur vendi është i mbërthyer nga kriza, nuk është në gjendje të shpërndajë ndihmë ekonomike për qytetarët e vet në kohën e pandemisë globale. Kur vendi rënkon, nuk ju ofron dot qytetarëve spitale dhe kujdes shëndetësor siç duhet për ta. Ndaj në fillim duhet të shërojmë vendin për të bërë pastaj vetë mirë. Për këtë arsye këto muaj kam patur nderin dhe privilegjin të punoj me ekspertët më të mirë për një plan shëndetësie që do ta ndryshojë Shqipërinë. Dhe për planin tonë shëndetësisë, ne ju qëndrojmë të njëjtave parime si me planin e ekonomisë. Një plan serios dhe të zbatueshëm, sepse vërtet gjithë na ka ardhur në maj të hundës me premtime të boshe. Me këtë plan, ne do të shërojmë Shqipërinë. Do të krijojmë kushtet që jo vetëm të ringrihemi nga shtrati i lëngimit, po të ndërtojmë një sistem model për gjithë rajonin. Sot, ne angazhohemi dhe u garantojmë të gjithë shqiptarëve se do të bëjmë një ndryshim në shëndetësi që do të sjellë një jetë më të shëndetshme dhe më cilësore për të gjithë, pa përjashtim. Plani ynë shëndetësor do të ndryshojë jetën e prindërve tuaj. Plani ynë shëndetësor do të ndryshojë jetën e fëmijëve tuaj. Ne shqiptarët paguajmë më shumë nga çdo vend tjetër rajon para nga xhepi për kujdesin shëndetësor. Ne angazhohemi që jo vetëm të ulim tarifat në mënyrë të ndjeshme, por që edhe këto parat mos shkojnë në xhepat e atyre që kanë kapur sistemi shëndetësor, por të kthehen përsëri tek ju me një shërbim cilësor dhe dinjitoz si për çdo qytetar europian. Ja cilat janë disa nga pikat kryesore të planit tonë. Pacienti do të vendoset në qendër të sistemit si pas parimit paraja ndjek pacientin. Ju vetë do të zgjidhni mjekun e familjes, klinikën, apo spitalin ku doni të kuroheni. Spitalet publike do të riorganizohen, duke u dhënë autonomi menaxheriale për të rritur kujdesin dhe aftësin për t'ju shërbyer ju sa më mirë. Do të ketë paga dinjitoze për mjekët dhe infermierët. Në programin ton, Shqipëria fiton shëndetësinë, paga e infermierëve do të bëhet 700 euro dhe e mjekëve do të bëhet 1200 euro. Në këto kohë të vështira ne e pam se pavarësisht se ishin lënë pas dore, ata ishin heronjë tanë. Ata luftuan për ne, për të afërmit tanë, në vijën e parë dhe e meritojnë. Ne do të rrisim numrin e mjekëve dhe do të hapim një fakultet të ri mjekësor në Shqipëri. Ne do të sigurojmë me njëherë bazën ligjore dhe do të ushtrojmë kontrol të plot që në Shqipëri të shiten vetëm ilaçe të cilësisë lartë të standardit të vendeve europiane. Ilaçet do të rimbursohen si pas diagnozës dhe jo si pas skemës aktuale kufizuese që lejë jashtë saj shumë medikamente për njerëzit dhe i detyrojnë ata të paguajnë nga xhepi. Riorganizimi i shërbimit të shëndetit publik do të bëhet sipas standardeve ndërkombëtare, në mënyrë që të jemi të përgatitur të përballojmë me sukses edhe sfidat e së ardhmes. Programi ynë Shqipëria fiton shëndetësinë ka në fokus dhe kujdeset për shëndetin e secilit prej jush,
dhe brezave që vinë. Pas fitores e zgjedhjeve, do ta shërojmë vendin dhe gjithë do të jemi më mirë. Do të kemi kujdes shëndetësor më të mirë, do të kemi më shumë mjek dhe infermier në Shqipëri, në spitalet dhe qendrat tona shëndetësore. Mjekët dhe infermierët nuk do ta braktisin më vendin, sepse me planin ton, Shqipëria fiton shëndetësinë, do t'ia vlejë të punojnë në vendin e tyre. Dhe do të shpenzojmë më pak para nga xhepi për shëndetin dhe për mjekësinë. Faleminderit që na dëgjoni e që na mbështesni.